pse kam zgjall Dubai për të zhvillu aktivitetin tim. Unë isha shumë mirë me zyrën në Shkodër, me zyrën në Tiranë, gjithçka po funksionohet e shumë mirë. Arsye pse unë zgjodha Dubai nërë sepse duke marë parasysh se si funksionon një treg i brendshëm si Shqipëria, duke par edhe shumë tregjet e tjera në Europë dhe duke par edhe tregun Amerikan, nuk gjeta asgjë që mund ta krahasoj me tregun e real estate të Dubai. Tregu i real estate në Dubai është një treg jashtëzakonshëm, ofron mundësi të jashtëzakonshme, ofron një diversitet në ofertën e tij, ofron siguri, ofron stabilitet dhe shumë nga këto gjëra, unë nuk arrita të gjej në asnjë vend tjetër. Një ndër më të rëndësishmet sigurisht janë edhe taksat, sepse arsyeja pse ne varfërohna është sepse ne paguajmë shumë taksa, edhe shumica e rasteve nuk dim si ti evitojmë ato. Në Dubai, taksa mitordhënës është 0%. Kjo ishte edhe një nga arsyet më të rëndësishme pse unë vendosa të baj lëvizjen teme duke shkuar dhe duke hapur një zyrë në vitin 2021 në Dubai.